risia unică tehnologică e companii Steca. Furat multifuncționale, me design unic dhe teknologi të avancuar. Elegante, ekonomike, kursimi energjis klasi A+. Sistemi vet pastrimit me uj hidroklim vetëm në 24 minuta. Nuk nevojiten detergent. Fura hidroklim Teka me garanci 3 vjet. Tashmo mund t'i blini me këste me 0% interes. Teka, një shtëpi e vërtet, një skuadër e vërtet.